Só daquele de café que não. O Nunes do tirar de café. Se o rim por viteri, faz do que já ftu para viteri, por isto é para mum. Café. Aqui não há punos nas diminuir. Se treme de gás. Mirë që e bët këte, jetë është qef, po ku e gjetë ju këte? Me gjithë se për disa ju o bërë një jetën spec, o s'kini falju. Ha? Po, e me i tonë, të mëse, janë një grupë që... Kanë arritë fusën digitale.